Sigurimi i bukës në vend ishte një objektiv që lidhej me sigurinë kombëtare në kohën e komunizmit. Kjo do ta bënte vendin të pavarur nga ndihmat e huaja që fillimisht vinin nga Bashkimi Sovjetik dhe më pas nga Kina. Prishja e marrëdhënieve me Kinën e bëri këtë objektiv një detyrim madhor prej nga buroje dhe nisma me pasoja të rënda mjedisore për t'u qepur kodrave dhe maleve e për t'i bërë ato pjellore si edhe fushat. Korja e grurit konsiderohej si fest. Lëmenjtë e shirjes dhe hambarët plot u bën pjesë e filmave dhe teksteve të këngëve. Por në gjysmën e dytë të viteve 80, kur socializmi do të duhej të ndërtojë tërësisht me forcat e veta, pas prishjes së marrëdhënieve edhe me Kinën, shqiptarët ishin vetëm një hap largëzisë. Çdo ushqimi nënshtroi racionimit dhe ndërta edhe buka, si produkti kryesor ushqimor. Një njeri mund të blinte jo më shumë se 1/4 e bukës në ditë, dhe në çdo dyqan shitëset kishin në tavolinë listën me numrin e personave për çdo familje të lagjes apo fshatit përkatës. Buka ishte produkti që konsumohej më shumë. Sipas të dhënave, para viteve 90, konsumi i bukës ishte 217 kg për frymë në vit, pasi mungonin produktet e tjera për të siguruar proteinat e nevojshme. Artikuj të tillë si mishi dhe nën produktet e tij, peshku apo vezët, konsumoheshin rrallë. Kjo ishte lufta për bukën e gojës në gramat e fundit të komunizmit. Privatizimi i tokës bujqësore në reformën e vitit 1992 solli regresin e madh në drithra, duke i rikthyer shifrat e prodhimit një shekull pas. Vendi ynë ka një reduktim me rreth 70% të sasisë së prodhimit të grurit dhe miellit. Nga 600.000 ton grur që prodhonte aktualisht, prodhon vetëm 180.000 ton. Por ndërkohë ishin hapur kufit dhe mielli i grurit vërshoi nga vendet e tjera, kryesisht nga Serbia dhe Ukraina. Cilësia e grurave vjen nga importi. Që aty të filloj kontrolli. Domethënë, çfarë cilësie vjen nga importi, me sa proteina, me sa çfarë W, çfarë energjie kanë këto grura që vijnë. Këto i bën analizat teknologë kimisë. Për të themi aflatoksinat, që janë kanceroze. Këtë do ta kontrollojmë pa diskutim në çdo analizë që bën. Tryeza e shqiptarëve tashmë është më e plotë dhe më e larmishme në ushqime, por sërish buka vazhdon të jetë një sojë e shenjtë. Sasia vjetore e bukës që konsumon një person është ulur në 165 kg në vit. Kjo sepse është shtuar konsumi i produkteve të tjera, por edhe i mishit, nga 10 kg në 20 deri 27 kg në vit për frymë. Sipas Eurostat, shqiptarët shpenzojnë 4.9% të ardhurave kombëtare për bukë dhe drithra, shifër që është më e larta në Evropë. Pastaj vjen Malizi dhe vende të tjera fqinje të rajonit tonë. Madje kjo shifër ka ardhur në rritje. 10 vjet më parë, shqiptarët shpenzonin 4% të GDP-s për bukë. Mesatarisht, shqiptarët shpenzojnë 183 euro për frymë në vit vetëm për bukë, që është sërish shifra më e lartë në rajon. Sipas të dhënave të Instat, familjet shqiptare shpenzojnë mesatarisht 32.000 lekë në muaj, ku 44% në buxhetin familjar shkon për ushqime. Në grupet që zen peshën më të madhe në shpenzimet për ushqim janë qumësht me nënproduktet e tij dhe vezë me 18% dhe bukë dhe drithra me mbi 17% të buxhetit familjar. Industria e bukës furnizohet më së shumti me miell që vjen nga Serbia. Prodhuesit vendas kanë akuzuar qeveritë në vazhdimsi për politika fiskale që kanë stimuluar këtë tregti, duke lejuar të futet në vend miell me cilësi shumë të dyshimtë dhe me çmim më të ulët se prodhimi vendas. Në këto kushte, kultivimi i grurit erdhi duke u reduktuar dhe ka pësuar rënje si rendimenti, ashtu edhe si përfaqja e mbjellë. Para vitit 90 prodhonim deri 600.000 ton grur dhe 300.000 ton misër. Tani ky 600.000 tonshi është kthyer 180.000-200.000 ton grur. Që bën fshati për veten e vet, që blon ai për veten e vet një pjesë. Dhe një pjesë çohet te fabrika. Kështu që vin pjesa më madhe, vin nga importi dhe gruri dhe një pjesë mielli. Dihet që një hektar mund të prodhojë 33 ton, 4 ton. Mirë, po një ton kuston $200. 4 ton kostojnë $800. Me $800 një hektar ta bëj ai, nuk i intereson fshatarit. E miell me pjepër, e miell me domate, e miell me këto tjerat që të marri para më shumë, se është ekonomi tregu, që për ta pra nuk urdhërohet. Por këto kërkojnë një studim të mëtejshëm të ministrisë që të bëjë kooperativat, të rritë sipërfaqen e tokës, pra të jetë së bashku që të zbatojë teknologjitë më të avancuara për prodhimin bujqësor. Kjo është detyra kryesore e Ministrisë së Bujqësisë. Cilësia e miellit ka shtruar shpesh pyetjen se çfarë ham ne shqiptarët, duke u referuar pikërisht cilësisë së bukës. Por veç rrezes apo nivelit të proteinave, shqiptarët vidhen dhe mashtrohen nga prodhuesit e bukës edhe në drejtime të tjera. Për shkak të konsumit të madh të bukës, furrat janë shndruar sot në një biznes masiv.
Sipas të dhënave zyrtare, në Shqipëri numërohen parafërsisht 1250 njësi të prodhimit të bukës, pa përfshirë pikat e tjera që e tregtojnë këtë produkt. Vetëm në Tiranë mund të jenë rreth 500 subjekte. Qeveria i subvencionon prodhuesit duke u ashtitur energjinë elektrike me gjysmën e çmimit që e paguajnë qytetarët, pikërisht që ato të mos e rrisin çmimin e bukës. Ky lehtësim bëri që furrat ta zgjerojnë aktivitetin, duke u shndruar edhe në byrektore, pasticeri e kafene. Por sa kushton sot buka në Shqipëri? Në rafte ka shumë lloje bukësh të formave dhe përmasave të ndryshme. Emërtimet janë nga më të ndryshme: bukë e zezë dhe e bardhë, bukë integrale. Madje nuk mungojnë as emërtimet folklorike, si për shembull bukë fshati, buka e gjyshes, buka angleze apo bukë gjermane. Disa e kanë të shënuar çmimin e disa jo. Atë ta tregon shitësja kur shkon ta blesh. Këta shalqinj apo këto patate mund të numërohen me kokra, por shiten me peshë. Ndërsa në furrë, një bukë kushton 60 lek, 80 lek apo 100 lek, sepse kaq ka vendosur pronari i furrës. Blerësi nuk e di se sa peshon buka që po blen, as se çfarë përbërësish ka brenda, çfarë mielli dhe çfarë niveli proteinësh. Edhe pse është detyrim ligjor, askush nuk e respekton. Kjo situatë është një shqetësim edhe për ekspertët dhe zyrën e mbrojtjes së konsumatorit. Kryesisht shqiptarëve është rreth 64% e gjithë shpenzimit buxhetor të familjes, edhe kryesisht 64% e shqiptarëve ngopin stomakun e tyre me bukë. Duke qenë ndër produktet kryesore, ne jemi të fokusuar për të ndjekur bazën e furnizimit ku merret gruri, ku përpunohet, si përpunohet, fabrikat e miellit, mënyrën e shpërndarjes dhe pastaj mënyrën e gatimit deri tek tyres e konsumatorit. Natyrisht që ka probleme, natyrisht që ka ankesa, nuk është ndaj panik, është situata më mirë se çdo vit tjetër këtë rast, por më përsëri probleme ka, sepse në Shqipëri fjalë rreth 86% e produktit të grurit edhe mielli pra importohet. Duke qenë një produkt import, të shumë kujdes, se një fletë shoqërimi të importit, qoftë nga Bullgaria, qoftë nga Ukraina, qoftë nga Serbia, apo vendet e tjera ku ne importojmë, do thotë fjalë nuk mund të mjaftohet, institucionet shqiptare nuk mund të mjaftohen thjesht me një analizë të përgjithshme. Analiza duhet të ketë detajuar disa cilësi dhe tregues. Tash buka dihet që është ushqimi kryesor në Shqipëri, edhe kudo, jo vetëm në Shqipëri. Sepse ne konsumojmë, mesatarja e konsumit në Shqipëri fillon 300 gram deri në 600 gram. Dihet që 100 gram bukë e zezë ka 275 kilokalori. 100 gram bukë e bardhë kanë çik më tepër. Por vlerat ushqimore i ka më shumë buka e zezë, sepse ka zink, ka manjez, ka disa për të tjera që janë të dobësshëm për organizmin. Pra, duke ditur që pesha e bukës ta zëmë është themi 1 kg, 100 gram, 1000 gram, atëherë dim sa kalori do marrim. Detyrimisht duhet marrim ato 500 kalori nga buka, sepse karbohidratet që marrim nga buka, nëse nuk i marrim, ato do të merren nga glikogeni nga brenda, ose nga ushqimet e tjera dhe do ashme shumë akoma. Prandaj ka një balancim. Dhe kjo e bën detyrë kryesore që në çdo furrë buke të jetë pesha fikse. Në Shqipëri askush nuk di të thotë se sa është çmimi i bukës. Kjo pasi çmimi nuk lidhet me peshën. Furrat prodhojnë bukë të formave dhe përmasave të ndryshme dhe çmimi vendoset nga vetë prodhuesi. Për bukën nuk ka njësi matëse, si për të gjitha produktet e tjera ushqimore. Pesha, aditivët që hedhin, rrezën që ka, duhet të jetë e shkruar dhe kjo ka një rregull absolut në gjithë prodhimet ushqimore, që duhet të jetë asapi i shkruar. Duhet të ketë asap, do të thotë pikat e riskut, ku janë pikat e rrezikut në prodhimin e bukës. Do të morë lëndën e parë, i analizove, nuk analizove, atëherë ke bërë gabimin më të madh. Është dhe çfarë aditiv ka, çfarë rreze është. Kur themi rreze integrale, do të thotë që 4% ke hequr nga kokra e grurit. Pjesa tjetër është e gjithë brenda, ka shtresën lornike që jep ngjyrën e tullt, të themin e bukës zezë. Me uljen e rrezes, pra nga 100 kg grur, po të marrësh në 70 kg miell, atëherë ke marrë miell të bardhë. 30 kg ka dalë krunde. Këtu i ka ikur një pjesë e madhe e pasurisë. Ligji i ushqimit, ligji për procedurat tatimore në Republikën e Shqipërisë, ligji i higjienës, ligji i shëndetit publik, ligji i ambientit, secila në mënyrë eksplicite përcakton disa kërkesa që duhen deklaruar. Është informacioni bazë që çdo njësi tregtimi, çdo furrë buke duhet të jenë të deklaruara. Duke filluar me llojshmërinë e bukës, 1 derisa të prodhojë 10 bukë, kjo bukë këtu, kjo bukë këtu, kjo bukë këtu. Tjetër pesha, tjetër rrezja e bukës, edhe tjetër fjalë kujt i ofrohet kjo bukë, kjo kategori buke. Sa e thot bukë për diabetik. Realisht fjalë është një bukë fjalë me një xhirus që nuk është për diabetik, por është një fjalë edhe nëse nuk je me diabet do bosh me diabet. Pranë zyrës së mbrojtjes së konsumatorit,
vetëm gjatë verës janë bërë 65 ankesa për prodhimet e bukës. Dhe sa kjo fjalë është e kundërta, duke ditë që shqiptari është maksimalisht fjalë do blej bukën dhe ja konsumon shumë bukën, atëherë fjalë aty abuzohet ke pesha, abuzohet ke çmimi, abuzohet ke rrezja, abuzohet ke cilësia. Se nëse marrësh një bukë zezë, është praktike fjalë dia këtu në Tiranë kam 11 ankesa, i kam vetëm këto ditë dhe 6 ka në shkallë kombëtare për një javë, do të shohësh fjalë nëse do marrësh një bukë të zezë, e është quajtur bukë zezë sepse është me elemente të tjera, nëse do ta marrësh, ta hapësh, ta presësh, mos i ftohet nëse është nxehtë fjalë të nxit thika ose dorën ta mos i mastiç, ka një herë të keqe kur është nxehtë, po pastaj fjalë mos i ftohet, mos 3-4 orësh, nëse do ta hapësh atë bukën fjalë nuk është një bukë fjalë që realisht fjalë vije era apo ka është jeni një bukë zezë, bukë zakonshme natyrale. Po është fjalë ka diçka fjalë tamam një parfum i përzierë, një herë fjalë që kombon edhe të krijon edhe probleme paraprakë në stomak, paketohen ende në qese plastike dhe vendosen në rafte. Rafte në fjalë të cilët janë pa rrjeta mbrojtëse. Pa rrjeta në fjalë aty në fjalë gjithë insektet, misat njëri tjetrin, gjithë ditën fjalë vazhdojnë. Qesja avullon brenda bymëhet, brenda fillon krijon lagështirën dhe buka fillon. Nëse do ngjelet një ditë fjalë buka është e mykur. Dhe kështu ka qelluar, ka shkuar konsumatori, ka marrë një bukë në mëngjes herë për nevojat e tij. Buka ka qenë e dijshme, ka qenë e paketuar në qese dhe kur ka filluar të konsumoj ka panë fjalë që ka filluar të veprojë myku. Pra, nëse kjo fjalë bukë zezë, fjalë duket që është me fermente, duket që është fjalë me element me aditiv, me shtesa, me njëri me tjetrin, me ngjyrues, të cilën fjalë japin këtë ngjyrë dhe fatkeqësisht ngjyra fjalë edhe aty te kalohet sepse bëhet totalisht e zezë. Qytetarët ndihen të habitur kur i pyet se sa peshon buka që kanë blerë. Po kështu ndihen edhe shitëset në përfura. Mund të jetë cilësia, që s'kemi dieni, është i sigurt, se konsumatori nuk e di. E konsumon çdo ditë bukën në familjen tuaj? Po normalisht, si shqiptarë që jemi bukë ngrënës. E peshoni ndonjëherë bukën që blini? Jo, asnjëherë. Asnjëherë dhe buka është 9 peshë, pa i sa blejmë. Po ne jemi mësuar, tash mirë na duket. E peshoni ndonjëherë bukën? Asnjëherë. Që do ta peshojmë ne na duket sikur e kam peshuar. Blini bukë çdo ditë? Blejmë. E peshoni ndonjëherë, dini? Jo, nuk e peshoj. Jeni të sigurt për këtë ushqim? Nuk e dim fare se çfarë po ham. Mundohemi, por nuk po di. Jo, me thonë vërtet, asu se ti vetë marë bukë të ta peshon, as se kam i den fare. Nga që marrin bukë për herë dhe se kam i den fare. Po pjesa e çmimit? Shtejnë është në fakt, çmimi është i shtejnë. Bukë të ngruri, të bardhë. Peshoni ndonjëherë bukën? Ja, buka nuk peshohet asnjëherë s'kam peshuar, asnjëherë. Në memorien e njerëzve ka mbetur ende buka e kohës së komunizmit, kur standardi i peshës mbrohej me ligj. Sot kjo bukë quhet buka masive apo buka standarde. Rimbursimi i energjisë për prodhuesit e bukës synonte pikërisht mbajtjen e një çmimi nën kontroll, të asaj që njihet si buka masive, në mënyrë që shtresat më në nevojë të mos përballeshin me komercializmin edhe të këtij artikulli etik. Por asnjëherë dy furra nuk kanë të njëjtën peshë apo të njëjtin çmim për të. Në përgjithësi, ajo peshon rreth 600 dhe 700 gram. Ekspertët thonë se konsumatori vidhet 2 herë. Së pari nëpërmjet çmimit të subvencionuar të energjisë elektrike, 7.6 lek kilowattor, dhe së dyti me peshën e bukës. Çmimi i energjisë për prodhues të bukës është çmimi më i ulët. Është më i ulët edhe se te konsumatori fondor ose konsumatori në nevojë. Pra metodat dhe praktikat përdoren thjesht për të abuzuar dhe për të vjedhur çdo ditë xhepin e konsumatorit. 200-150 gram me mangut për çdo bukë. Pra ke çmimi po, ke pesha po, ke cilësia po, 3 lloj vjedhësh, vetëm njëra nga xhepi, tjetër nga shëndeti, gjithmonë janë probleme që i shqetësojnë konsumatorin. Veç peshës, shqetësim tjetër për konsumatorët janë përbërësit dhe shtesat që i hidhen këtij produkti, si dhe e cilësia e miellit. Nuk dim se me çfarë esencës përpunohet, s'ka një dhënë një gjë me esencë dhe me gjëra që përpunohet. Po buka s'para ka një shije. Po çfarë është ajo që u duket më problematike te buka? Po ja ato ngjyra sikur s'na pëlqejnë që ka brenda ajo e zezë, jo. Vetëm kaq. Po ka dhe gjithë është i mirë, po ku do të shkosh? Ku ti thush? Aja është privat. Merë thot po deshe, ik. Mosbesimi është bërë deri në atë pikë sa konsumatorët zgjedhin mos ta blejnë. Nuk blej, e gatuaj vetë. E bën bukën vetë? Vetë. Po pse e keni marrë këtë nismë ta bëni bukën vetë? Sepse më shijon më shumë edhe ka gratë më shumë. Është dhe besojmë dhe më e sigurt për. Po. Që kështu nuk e blej. Buka si çdo produkt tjetër ushqimor, duhet që të ketë një etiketë. Kjo normalisht bazuar edhe në ligjin për ushqimet, i cili e përcakton qartë se çdo produkt duhet të shitet i etiketuar dhe të ketë të përcaktuar shtesat dhe përbërësit që janë hedhur. Mungesën e etiketimit të këtij produkti
ekspertët e shikojnë si tepër shqetësuese, por njëkohësisht edhe abuzive, pasi konsumatorët nuk dinë se çfarë ka në përbërjen e saj. Nëse një qytetar konsumon vetë një furë buke, ai detyrimisht duhet të shohë në çdo sirtar të shohë bukë e zezë ose bukë integrale me këtë rreze, me këtë aditiv, këtë peshë. Shikon më poshtë bukë rreze 85, pesha 600 gram, çmimi kaq, duhet të ketë të shkruajtura këto. Detyrimisht furat e bukës duhet të kenë të shkruajtura këto. Mirë, po deri tani akoma s'po veprohet. Nuk është as pesha, as to të shkruajtura. Kush është autoriteti që duhet ta detyrojë? Meteorologjia shikon peshën. Akuja shikon këto të tjera, zbatimin e asapit, cilësinë, aditivet tjerë dhe vlerat ushqimore që kanë. Profesor Sinani kërkon që autoritetet të përcaktojnë saktë peshën, përbërësit dhe çmimin për katës. Pastaj është konsumatori që vendos se çfarë të blej. Gjithmonë duhet të ketë një kontroll nga akuja, që se sido që jetë pronari, lufton me specialistin, se kostua. Pronari do që ta bëj me kosto më të ulët, teknologu do ta bëj brenda cilësisë. Këtë që bëhet luftë midis tyre, po zakonisht fiton dhe pronari dhe ai tjetri, futet autoriteti shteti, ka autoriteti kombëtar i ushqimit që bën balancimin dhe kontrollin që kërkoj që populli t'i japi atë që kërkon. Kjo këtu quhet buke e bardhë fshati, por pse quhet kështu? A është kjo një markë buke përderisa ka edhe një emërtim? Me çfarë mielli është bërë? Sa peshon dhe pse ka këtë çmim? Ndonse pjesa dërmuese e furrave nuk e deklarojnë çmimin e produkteve, ka edhe furra që respektojnë këtë gjë dhe për çdo produkt konsumatori është i qartë se sa është pesha dhe çmimi. Në kush është diferenca nga buka e fshatit, kjo buka integrale, buka e bardhë? Çfarë ndryshimesh kanë? Është e pamundur bësh nga i njëjti brum të gjitha llojet e bukës, se kanë procese punime të ndryshme, metoda pjekje të ndryshme, edhe kohë ardhje në fermentim të ndryshme. Buka masive për shembull ka një kohë për punimi, ardhje dhe pjekje që zgjat 4 orë, kurse buka e fshatit apo buka integrale që bëhet me 7 lloje farash, ka fara lule dielli, ka fara lini, ka tërshër, ka dhe 4 lloje farash të tjera që ka të njëjtën përbërje edhe brenda dhe jashtë. Ka përzierje elbi brenda, miell elbi, ka thekër të bardhë, thekër të zi, vetë si përbërje mielli. Kjo e ka kohën e ardhjes 2 orë. Përdoret brumi i ardhur, edhe miell natyral për të bërë këtë bukë. Edhe piqet të tull, të njëjtën gjë, edhe për sa i përket bukës tullës, me mielli natyral. Nuk mund të bëhet kjo, se ka substancë tjetër në krahasim me bukën masive, apo me frangollat, apo me paninet. Vetë prodhuesit e bukës e mohojnë që të përdoret miell me nivel të ulët proteinash, pasi sipas tyre do të ulet cilësia e bukës dhe normalisht do të humbasin klientët. Gjithsesi, autoritetet përgjegjëse sipas tij duhet të kontrollojnë cilësinë e miellit që tregtohet në vend, pasi ata janë thjesht prodhues të bukës, por jo të miellit. Abuzimi më i madh që mund të bëhet në furra sipas tij është përdorimi i një sasie më të madhe të majas. Të përdorësh mielin për ëmbëlsira për bukë është e pamundur, se nuk të del produkti mirë, nuk të lidhet buka. Mielli i bukës ka një veti. Edhe mielli i ëmbëlsirave ka diçka tjetër, nuk mund të lidhet siç lidhet mielli i bukës. Se buka që të jetë mirë duhet lidhet brenda. Edhe këtë e bën cilësia e miellit 1, mielli përshtatshëm për bukë 2, bashmajaja 3, brumi thartuar si njëri i kë. Ajo është kyçi, po janë të treja këto allkat që arrin të bësh në cilësinë e bukës të mirë. Nuk ke pse ta bësh me ngjyrus. S'ka. Pastaj ajo është një produkt që ne po e konsumojmë dhe vetë. Konsumojmë vetë kalamajt tanë. E marrin ditë për ditë në shtëpi. S'ka kuptim. Unë nuk mund të bëj 100 bukë për klientin edhe të bëj një bukë për veten. Unë kur do ta prodhoj të gjithë për një herë. Do marr nga ajo që merr klienti, do ta marr dhe unë do ta çoj në shtëpi. Nuk ka asnjë lloj kuptimi të përdorësh ngjyrus në prodhim brumi. Por ka edhe nga ata prodhues buke që mielin preferojnë ta prodhojnë vetë duke bler grurin. Sipas tyre, kjo mundëson një kontroll më të mirë të cilësisë së miellit. Sërish gruri vjen nga importi. Zotin Ela, cilat janë vendet nga ju merrni grurin, importoni grurin? Aktualisht ne marrim grur nga Rusia, nga Kazakistani, nga pjesa e Kroacisë. Marrim dhe pjesë të Greqisë, nga pjesa sipër e Greqisë, nga pjesa veriore e Greqisë, të cilët ku janë vendet e ftohta sepse gruret janë më cilësor.
Duhet patjetër që të kemi parametrat e proteinave, disa parametra që ne kemi në sistemin e punimit që na duhen patjetër. Dhe këto parametra i kemi këto lloj shtete që ne punojmë, sepse mund të ketë edhe grua të tjera që mund të jenë më të lira, por nuk na bëjnë punë për çështjen e bukës, sepse edhe shteti ka një normë të cilët do të jetë proteina jo më pak se 12. Bujqësia shqiptare duket se sërish e ka humbur betejën, kryesisht për shkak të parcelizimit të tokës dhe prodhimit të sasive të vogla nga fermerë të veçantë. Cilat janë arsyet pse nuk arrini të punoni me grur të prodhuar në Shqipëri? Në Shqipëri ka pas grua shumë të mirë dhe fara shumë të mira, po të cilat janë të humbura, nuk gjinden fara dhe gjithçka janë adoptuar me fara të ndryshme që nuk janë fara dajti, agimi, që janë qenë ndër farat më të mira për bukën. Këto pjesë do t'i shohi shteti, Ministria e Bujqësisë, t'i udhin në treg që neve të fillojmë të punojmë me gruarit e vendit sepse ka fara të ndryshme që nuk na përshtaten për cilësinë e bukës që ne prodhojmë. Dhe fermerët e kanë të pamundur sepse është pjesë e vogël, ai thotë kam 5 kuntal, 500 kg, kam 300 kg, kam 200 kg. Nuk mundesh do të arrish të bësh gjithë analiza për të marrë, duhet paktën të ketë sasira të cilët i bësh analiza dhe mbas një analize bën masat e prodhimit për çfarë mund ta përdorësh, për bukë, për pasqeri, për pica, për pite, do t'i ndash nga kategoria e grurit. Çfarë gruri është, për çfarë shërben? Se edhe grurit janë me kategori, nuk janë njësoj gjithë grurit. Një grur bën për bukë, një grur s'bën për bukë, një grur bën për pasqeri, një grur s'bën për pasqeri. Shpeshherë thuhet që tregu mizoturet nga mielli serb. Çfarë ka problematikë ky lloj mielli përgjithsisht? Mielli serb nuk është të mytë, po mielli serb është me proteina të ulta. Dhe nëse nuk ka ato pjesë të proteinave, je detyruar të bësh shtesa të ndryshme që ta rriçosh në parametrit e duhur, ose mund të udhësh një përqindje shumë të vogël, sepse nga ai mund të jetë mielli më i lirë dhe ky të joni që punojmë neve është çmim më i shtrenjtë. Dhe tjetër dikush abuzon në përjet çmimit për ta bërë më të lirë, bukën më të lirë ose diçka tjetër, por normalisht është me proteina shumë të ulta. Mielli do të jetë në Shqipëri sot janë parametrat e grurave janë shumë lartë. Nuk lejohet të hysh në 12 proteinë. Kur grua është me 12 proteinë nuk ka nevojë për asnjë lloj shtese. I ka parametrat vet. Sipas ekspertëve, çdo lloj buke ka formulë të veçantë, por edhe përbërës që ndryshojnë nga një tjetër lloj dhe nuk mund të bëhen me të njëjtin brum dhe aq më pak të kenë të njëjtin çmim. Madje edhe buka që njihet si buka masive. Sa i përket peshës, ajo buka masive standarde, sa duhet të jetë? Buka masive standarde duhet të jetë sipas çmimit. Në qoftë se buka kushton 800 lek, duhet të ketë peshën 800 gram. Në qoftë se buka kushton 700 lek, siç e kemi ne, duhet të ketë peshën 700 gram. Ju për të shikoj që ju keni ekspozuar dhe Po është detyrueshme. Pesha dhe çmimi i tregtimit të bukës është detyruar nga shteti. Qytetarët ta dinë edhe peshën dhe Po, ta dinë, ta kontrollojnë, të kërkojnë llogari. Për sa i përket bukës masive, për sa i përket bukëve speciale, pastaj nuk ka, është tjetër gjë. Është tjetër gjë. Është specialiteti i furrës, është ka kosto tjetër, ka kohë më gjatë për sa i përket punimit, ka produkte që janë edhe më të kushtueshme se sa mielli normal. Ka miell special, ka miell të bluar me gur, me fabrikë guri. Ju keni peshore këtu, e peshoni bukën apo? Sa herë që klientët e kërkojnë po? Sa herë që klientët është në një klient i ri, sa ata që janë klientë përditshëm e dinë tashmë. Lidhja e peshës me çmimin. A mundet kjo që të korrespondojë? Na sqaroni ju si eksperti fushës jeni. Nuk mund të ketë një dakordsi midis çmimit dhe peshës, sepse janë përvaret nga integrantët që ti mund të përdorësh. Ke një bukë masive, që kemi neve këtu, kjo buka masive nuk është vetëm me miell të bardhë. Kjo ka miell të bardhë, ka thekër të bardhë, ka dhe miell makarona, është gruri verdh. Me përqindje sa të jetë dhe përëndje i detyruar që nuk mund të jetë njësoj, se mund të kemi një bukë me gramaturë të tillë nga integrantët që ke udhë. Ke bukë e zezë. Buka e zezë nuk është vetëm miell i zi, por është edhe thekra. Po thekra është me një çmim 1500-1800 kg. Në qoftë se do i udhësh edhe thekër, normalisht rritet kapaciteti vlerës. Dhe ne pavarësisht me një standard për njerëzit për popullin dhe themi një bukë masive 740 gram, 800 lek. Një bukë e zezë 740 gram, 800 lek. Duke filluar me listën e çmimeve, duke filluar edhe me një bukë fshati i bardhë. Fshati i bardhë ka 3 lloj millash. Fshati i zi, po ashtu ka 3 lloj millash. Kemi integralen. Integralja ka të bëjë me 4 lloj farash. Ka të bëjë me integralen vet, ka të bëjë edhe me millin tjetër, ka edhe me thekër, domethënë bëhen 6 komponentë integrantësh brenda të cilët bëhet buka integrale. Konsumatorët shqiptar konsumojnë më shumë bukë të bardhë, ndërkohë që për ekspertët
duhet të jetë e kundërta. Cila është buka që duhet mos ta ndaj nga tryeza e tyre? Gjithmonë buka e zezë, buka e thekës, buka integrale, buka me fara. Gjithçka që janë me të zezën për element të fibrave dhe proteinave. Kush ka karbohidrate, ku njerëzit konsumojnë sa më shumë bukë. Shumica e konsumatorëve e kërkojnë bukën e prerë. E gjithë konsumatorët e kërkojnë bukën e prerë, por nuk e kuptoj dot si mos presësh një bukë, të arrisë mos presh një bukë në shtëpi. Urdhë kush makina presë dhe i themi mos e prit bukën sepse ul elementin e cilësisë bukës, e pjesë e lagështisë bukës si duhet të jetë. Edhe të gjitha llojet e mikrobeve që gjenden nëpër atmosferë, të gjithë shka do shkojnë atike presë e bukës. Autoriteti kombëtar i ushqimit, institucioni përgjegjës për kontrollin e cilësisë së ushqimeve, mund ta gjobisë një furrë nëse shitësja nuk e ka përparsen të pastër, apo nuk i ka thonjë të prerë, por nuk kërkon llogari për peshën dhe përbërësit e bukës. Në inspektimet që e kryera, kuptohet që ka dhe konstatime shkeljesh. Dhe atëherë, këto shkelje është edhe për mungesë të etiketimit, por kryesisht janë për cënimin e kushteve gjieno-sanitare në radhë të parë. Raste ka patur, kuptohet, por nuk janë vetëm kushte gjieno-sanitare, janë ana dokumentacioni, shumë e rëndësishme të përmendur gjumëshmërinë. Gjumëshmëria ka të bëjë pikërisht me ndjekjen hap pas hapi të si thash të filierës së prodhimit të produkti, që nga lëndët e para deri te konsumatori final. Pra aty ku cënohet ky objekt i inspektimit, siç është gjumëshmëria, inspektorët marrin masat përkatëse. Janë marrë masa edhe pse jo edhe për etiketimin, edhe për produkt jo të konfeksionuar, pra të ambalazhuar në produkt përshtatshëm. Pasi si ju thash, buka mund të prodhohet në kushte shumë të mira, produkti mund të jetë brenda standardeve, mund të jetë cilësor, por në moment që ti e ambalazhon me një ambalazh jo të rregullt, jo të certifikuar, jo konform për të qenë në kontakt me ushqimin, komprometohet dhe siguria, cilësia në atë parë, por pse jo dhe siguria e këtij produkti. Në të tilla raste merren edhe masa. AKU pranon se çdo operator i biznesit ushqimor, përfshi edhe prodhuesit e bukës, janë të detyruar të pasqyrojnë në etiketën e produktit edhe peshën e tij. Kjo gjë rrallë herë zbatohet për bukën, duke qenë se është edhe një produkt ditor. Ne jemi institucion që kemi mision garantimin e sigurisë ushqimore. Pra, duke mos hyrë disa gjërave mbase që nuk janë thelbi. Çdo konsumator, si për çdo produkt tjetër ushqimor, po flasim për bukën, të orientohet, të drejtohet vetëm në ato subjekte prodhuese, tregtuese të produktit bukë që i ofrojnë garanci. Pra, që janë subjekte të regjistruara, subjekte që plotësojnë kushtet higjieno-sanitare të ambienteve të tregtimit, po edhe të prodhimit, patjetër, subjekte që janë të pajisur me dokumentacionin përkatës për ushtrimin e aktivitetit, subjekte që në çdo moment janë të aftë të japin inspektorëve dokumentacionin shpjegues në lidhje me gjumëshmërinë e produkteve, dhe ato subjekte që në çdo moment për çdo produkt bukë kanë një pasaportë të produkti. Ju thatë etiketa, po buka është një produkt specifik me përdorim ditor, është vërtet që ligji i ushqimit ngarkon çdo produkt ushqimor të jetë i etiketuar në rastin e bukës. Gjithsesi, kjo etiket shpesh në rastet më të mëdha është e pasqyruar në raftet e subjektit tregtues, ku ekspozohet produkti ditor i pa konfeksionuar. Në momentin e konfeksionimit, kuptohet qytetari ka gjithë të drejtën e tij të informohet edhe nga ana vizive dhe të shikojë produktin që merr, qoftë për llojin e produktit, qoftë për sasinë e tij, qoftë edhe për përbërësit, duke evidentuar një produkt nga një produkt tjetër. Këtu ka të bëjë shumë me ndërgjegjësimin qytetar, pa anashkaluar përgjegjësinë e vetë operatorit biznesit. Shumë subjekte në materialin ambalazhues, krahas siglës komerciale, reklamës, pasqyrojnë të dhëna lidhje me produktin. Pra, subjektin prodhues, subjektin tregtues, emërtimin e produktit, pse jo edhe përbërësit, edhe të dhëna të tjera të cilët mund të ndihmojnë gjithmonë informacioni i vlefshëm për qytetarin, për patur ide të qarta në lidhje me atë çfarë po konsumon. Me ndryshimet e reja në kodin penal, falsifikimi dhe cënimi i sigurisë ushqimore konsiderohet si vepër penale. AKU u bën apel qytetarëve që të denoncojnë çdo rast abuzimi, por thirrjet për denoncime duket se nuk kanë vlerë në kushtet kur shkelja është kaq hapur para syve të gjithëve dhe nuk ka nevojë për denoncues në portalet qeveritare.